Shtëpitë individuale dhe apartamentet që do të kalojnë në pronësi të qytetarëve përfitues të programeve të rindërtimit nuk mund të shiten apo dhurohen. Vendimi për katës është marrë nga qeveria shqiptare dhe është publikuar në fletoren zyrtare. Për përcaktimin e rregullave të kategorive prioritare, masës së përfitimit të autoriteteve përgjegjëse dhe procedurave për vlerësimin dhe përzgjedhjen e përfituesve nga disa programe të procesit të rindërtimit. Në to, parashikohet se në kontratën notariale të kalimit të pronësisë, pala e dytë që është përfituese banesës duhet të plotësojë kushtet e mospremtimit dhe mospërdorimit nga një pale tretë. Po ashtu, për aq kohë sa kjo marrëveshje do të jetë në fuqi, banesa nuk mund të shitet një pale të tretë. Ndërkohë, kontrata e kalimit të pronësisë duhet të shoqërohet me deklaratën notariale të heqjes dorë nga subjektet përfituese nga çdo pretendim mbi të drejtat e pronësisë për banesën apo shtëpinë individuale të mëparshme. Sipas monitor, nëse qytetari që i kalon pronësia shtëpisë së re nuk plotson të gjitha kushtet e vendosura, atëherë kjo marrëveshje nuk do të ketë fuqi ligjore dhe shteti zhvishet nga të gjithë detyrimet e ngarkuara në akt marrëveshje. Ndër të tjera, në vendim përcaktohet se shteti merr përsipër dhe garanton palën përfituese të shtëpisë së rindërtuar se përgjatë gjithë kohës zgjatjes që do të duhet për dorëzimin e pasurisë sipas parimit me çelësa në dorë, do t'i sigurojë subvencionimin e pagesës së qiras deri në momentin që kësaj pale t'i kalojë drejta pronësisë së pasurisë. Kostot e shpenzimeve notariale dhe regjistrimit të certifikatës së pasurisë në agjencinë e kadastrës do të paguhen nga shteti. Kujtojmë se shumica e këtyre banesave ndodhen në qytetin e Durrësit.